Vjojnë të jenë të larta shifrat e infektimeve me COVID-19 në vend, gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar 299 raste të reja, ndërsa 4 persona kanë humbur betejën me sëmundjen. Situata paraqitet më e qetë në Kosovë, ku në 24 orët e fundit janë identifikuar 183 raste të reja, ndërsa janë regjistruar 2 viktima. Maqedonia e Veriut ka regjistruar një rekord viktimash, teksa 22 persona kanë humbur jetën në 24 orët e fundit. Edhe numri infektimeve ka rezultuar i lartë, pasi janë identifikuar 561 raste të reja.